Tirana, kryeqyteti i Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë, është qyteti më i madh e qendra administrative e vendit me një popullsi rreth 216.000 banorë. Qendra e Tiranës, preth sheshin Skënderbej, e qarkojnë ndërtimet më të rëndësishme të aktivitetit social-kulturor të vendit. Ky është Muzeu Historik Kombëtar, institucioni më i rëndësishëm muzeal në Shqipëri. Vizitorët njihen me historinë e popullit shqiptarë.